Ata që më qove në WhatsApp. Që i po besë më marë. Po s'ka më nej gjë se vdekshim lok. Jo, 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 jo. Ky njeri do të më vrarë. Po di po Po me rejt në vdek familja. Po jo më jo, po më kishte dalë në Instagram apo në Facebook, s'di gjë, po to po do më ndjek. Ha? Po valla të qarkullu video në Instagram e në YouTube. Po. Në që se i pove. Që Po. për punë njonit në Tetovës, në Bia, zia se një parë, o vlla. Po. E pas ka shku dikush me armë në emër tem, pa do me m'djek, o vlla, s'është që punë kam unë se vjen dikush te ti me edhe thot fala ke për Eronit, apo kupton? Po jo mos është shumë shko më të kapi dikush Gucin thot e ke nga Kozaku, ç'a lidhje ka? Po, bravo, ti janë burgun. Ti Po si ha burgun unë pa bë gjë. Po shoku, aty janë po në luftë, vën, prish, di çka prish, ton qyteti. Edhe tani unë jam në Itali, jo vëlla, edhe tani ti shkon ti kryen punën dhe thot fala ke për Aronit, po çka lidhje? Jo valla, s'ka lidhje Aroni më burr fare për zotin. E kam sinqerisht mos është gëdhej për shë familjen, se se tu pun, tu do. Po jo, jo mos se s'kam punë edhe me to. videon çka ka thënë, o vlla, jape herë videon çka ka thënë. O vlla, nuk e di a ke po, po mos e pa shaka, s'di gjë marr. Hape lojën o kushë se na çojnë live-in. Shife vlla se ke telefon tjetër, se s'm tu po shaka të beton kanë më familjes nuk kam telefon tjetër, po hapi çik ta shohim se s'ka ndonjë gjë. Kam më vlla telefon unë, s'kam sen. E ke më në dorë aty e kishe rëp. Hapi herë par zotin më brat kam vlla rëp. Po s'ka video më shok, po ky thot, o vlla, ky thot. O vllai, veç ta ngjojmë çka ka thënë ai pra, atë duam. Çka ka thënë djali? Ka thënë që Ne bia thot del kështu burrë në lajme të policisë, apo nuk është për të bërë shaka, jo, pse del e thot që e kanë sulmu me armë, po edhe thot që Aroni, i këtë pala për Aroni, po Aroni s'di gjë, o vlla, s'ka ma kasidën, besot nuk të rrejnë. Po ku di gjë Aroni, mos e s'ka lidhje, ky është thjesht rastisht. Po jo, se që ta bon, tash ja bon viral ke puna, So se njerëz si rrahen, na merren peng, thonë Aroni për me... Ha, si më bëjnë me qesh. Po do. Në rëp shtëpi s'ke lidhje fare ti atë. Ore pash familjen mos e bani me qesh janë po besë, pash familjen. Ore mos u talli me mua, se mua S'ka lidhje, ti vetëm ky për ty vej unë durt në zjarr se s'ke lidhje. Dalon dëshimtar. Bravo. E për shtëpi të babit mos e bën shaka o kozak, o njerëz. Ju bëj be kur doni që s'kam. Po kush do të vdek familja nuk më rruhet kari se me dash më boka mu mu kush dom. Në njëri që do me më bo kurth, mu më boka kurth, shkoj thot po, njëri dhe ke nga kozaku. Po, po, ke po, po jo vllai se po mos të kem gisht unë më rruin karin rëp. Ore vlla, vjen tani tjetri e të bjen ty thot këtë fala nga Roni me video. Po ti ma ke bo pra. Po jo, vlla, s'u s'di gjo. Ba mirë, mirë, tani. Po Ngjo, ngjo, për të shakave. Tani se janë ash prish, po, gjysa qytetet kanë bën korrompole për plasë, di çka kanë prit me bënë për të to. A e për zotën e madhe kam sinqerisht, o kozak mundet me dal tjetër me thonë e ke për Aronit. O vlla, hape herë videon të lutem, çka ka thënë? I dëmtuar. Të betohem, s'kam video, vazë, s'kam po, në telefon, çka kanë thirrë lajme, më vlla, ja. Po, s'kam më sens, s'kam gjë, kur s'kam djeni, si kam pas video. Shkruje në bia, se të mësoj unë. Shkruje dhe se ke telefon tjetër, s'kam unë. Pasha kokën e familjes nuk kam, mër. Për kokë çunit s'kam telefon, o burr. Unë po të kisha kisha me hapër, burr. Edhe kë s'ka si gjë, më vë, do të thonë i ri. Nuk më hapë në YouTube, më bërë. Po në YouTube se besoj se kanë nxjerr. Teori. Arona, histori la kjo Aroni, s'la portal pa dalë. Po na po çaj histori se s'kam hakasile, bëj be kur dush. S'ka shans me ti më, ti më s'ke gjysmë. Po i tash fola dhe me ne binër. As nuk e diskutoj më vllai, as nuk e diskutoj. Mos se s'marr vesh më kësën. Nuk marr vesh. Dy veta thot kanë shkuar por. O shok se jo jo ka qenë live, jo kanali makinë afër, ka qenë live, se duket aty të lajmeve. Po. Jo kanali makinë afër, a ul xhamin dhe i ka thënë të fala për Aronit dhe i pas kanë nxjerrë armën. Thot kë. E thot s'kam pas gjë, se si s'di për gjë. Po mirë, mos e ka qenë armë Kallçuku. O s'ka qenë armiq, o s'ka qenë njeri, që apo janë janë shok këta. Ai më thotë që ai ka nxjerrë edhe tank. Ka mbrojtje kosha, mos e rruj karin. Ha? Ka mbrojtje sa dush. Qa Luhet ka? në zulm, po ka dhe mbrojtje. Ka mbrojtje sa të shumë, sa të dush, them. Po po mos bani propaganda. Qaroni kur e ban diçka, thotë e kam ba unë, shok e çove dorën e bona. Kur shë bajnë, shë bajnë. Në bia ka të në nëcunën, po, po. Qa ti bëjnë, mos e s'kanë qaj bëjnë. A si gjama vlla, s'ka në vlla, jeti, unë s'di gja, vlla. Përmenin emrin tem, kotë, s'unë s'kam aka sile, vlla, s'kam dorën këtë punë parë. Përmenin emrin tem kotë, ata që ndoshta i gjujnë edhe kozakut, nesër i thonë ke prej Aronit. Çka kam e ba unë? Krynë punë mileti punë të veta në emër tem. Krynë punë të veta, mileti në emër tem. Çka kam e ba unë? Luan të të Hajde se me na qare trapin edhe te. E, hajde, ne, hajde tonë, s'sum të shku kur konën. Në punë të mija. Hajde tonë, hajde tonë. Që qem, taksist Uber unë? Po, po, që të thonë, shok se s'kam haka sila se një. Hajde tonë, thot tjetër. Pse, ora, jam taksist unë, hajde të ti, hajde të ti. Po kush i dërgoj ato? Po ku di unë vlla kush i dërgoj vlla? Kanë punë të veta, kanë shku për shërbit vet, a kanë problemet me ta. Ku di unë vlla, nëse ka çu kozaku. Po jo, më s'kam pas ndonjë probleme me atë. Po bje fjala o vlla, nëse ke çu ti dhe i thu thuj këtë fala për Aronin. Jo, jo, bish, unë s'merrem me këto gjona. Rebel. Ore mora shembull, se he mos u tut të se tu shku në burg, jo. Si s'ke. Po në në motrë unë burg shkot nuk shkoj. O kusha, mund ta bëjnë kush duan, unë unë fola edhe me Nebi. Jo, jo, mund ta bëjnë, po po më vllai, ajo nuk Po diskutohet. shka ko kozak, unë du me të ra ty për të zot, se unë kam dashami për atë zot. Edhe i thëm dikuj, bjeri kozakut edhe thuj këtë fala nga X-i. Po. Edhe unë rrinë qetë. Qa ka ndodhë? Nebia, vllai, Nebia. Po se api Po, ka jo, vitin se që ka kam dalë- gjoshin njërë, po. U am veni natë se përmenet emri jam, o shok. Po mi më letë përmenet i shqipë shë po se O, s'ka shok, në po, gjo, po si. A kanë thy ton autostradën, Po mi më ata do ta shohin video në burr, se ti e të bë sikur s'do ta bëj shohin video në burr. Ajo ka dalë në burr. Hape ta shohim mirë çka ka thënë. Ka dalë pra të thonë për Aronit të ki. Po mi pra hape ta shohim mirë çka Po se thonë. kam për videon për zotin, në Instagram s'kam. Ora çka ka fol ai në YouTube, o vlla, çka ka fol ai. Po se kam pra se se kam hap telefonin ala i ri, vetëm YouTube ka, nuk ka Instagram as sen. YouTube pra është burr. Hmm? Në Jo, YouTube s'është. është. Nuk ka, ka dalë veç në Facebook e në Instagram, s'kom pa tjetër po. Ata fusim në bin live. Jo, po. Fute, fute në binën. Po në Fute në bin. binën. E kam son fola në WhatsApp me të, e thashë shokun s'kom hakasile. Thirrni në bin. Zoti në bi apo o Janeza ma kthe këtë lojë, shtat lule, o Janeza. Ta lidh zhivën, o Aron. Ta lidh zhivën. Po hallën e zhivave kam. Liridona Veseli e ka nxjerr, shkruje. Mu po më lidhin durt, jo zhivet. Që është ajo gazetare idiote që jep intervista? Po ti gazetare idiote, mos merr intervista ti pa pas prova, që? Keshmani o të rë Rretulli me shpatat e lagja Gazetare është një e lop? Përshëndetje berber profesional. Po ikë më burë se s'kena punë mu marrë me Gucci në buleni Gucci në atë vetëm. Sa ka e? Ja. A, gjena, rrit në halë për pa lejë. Omega Lux, a shpërndani live-in. O kushe, sa shpia ime boki burzuluk, më vdek familja. Ajo, sa lek ban ajo? 120.000. Euro? Po. Apo lek? 120.000 euro. Okej. Në gëzor. Faleminderit o kushe. O gëzor. Tek bërzili pra. e, thot çuna. Unë dobët. A, unë falë, se pas kam po. 150 euro, thot njoni. Pa mirë më zemra vaj, ti ke menimin tatë, që të them. Pa jo e bërë të gëzasha vasë një atë haka mund kam hallë, mund të mësit probleme për zotën e ma pa pas, oj pa fajshë më, e ke pa një... pas kish laçi të hape jera të më bu. Nuk kam më prapë foto, jo vlla, s'kam telefon tjetër sa i pa hapur. Atë e ka të varë, në qa varsën e vetëm. Po që kem të kusë njerëzit në emër tam kotë, o kota. Qi të rëpë. Janë të kry punë njerëzit në emër tam kotë. Hape pra jero, bur ta shohim. Nuk kam për zotën, nuk kam as si dhojtë senit të telefoniri. Se mi kanë marrë policia krejt para tri nesh, a dit. Para javër, po ti. Kush bë 4000 euro? Kjo bë 4000 euro. Po ikë vllai se nuk është nga ato si menon ti e burr. Po ikë vllai se është tjetër kategori vllai. TikTok e ka Liridona Veseli. Po çka kjo gazetara i thot vetë. Po hape më herë ta shohim Aron burr. Po ti çora ha shqip se s'kam asistent telefon. Ora në YouTube valla. Në YouTube. TikTok kam. Liridona si ka? Veseli. Çka kjo gazetare? Po. Bluetooth device is ready to pair. Po vllai, bën 120.000 euro ky burzulyku për kokën e Denaros, o vlla, se su rrejë, si s'jam rrot kari me ju rrej. Më vazhdoj be për kokën e Denaros, ju s'besoni qërët. Ik se s'ju kam rrejt në herë. Po po iku jo borse ke për veti se na fiksova o vlla. O Janeta, po ta lidhi zhiva në Aron. Ta lidh, ta lidh. A lozni me avionërët. Dy loj avion, hape. 0-0. Veseli. A the 50.000. 50.000, 60.000 bë me u shit, o vllai. Po në dyqan ka bë 120. Me shit bë 60.000. 50, 55, 57. Që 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 për zotën e madh. Hape kusho. Për një orë 100.000 shikim, oj Oj, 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 për për një ata ke po, më. Le më kushë mos e shaj se femër Po shka e por, po merri provat para se po, a ka burr? Shkun kam më këtë punë. Po, Le më burr, më ja ka burr. Ti do me shku mrena keq fare më duket. Gjë. Në fshatin Bogovinë, ku një person është kërcënuar me armë në mes të fshatit. Ndiqeni intervistën e tij, bëhet fjalë për Nebi Imerin, Nebi Agën, ku sot duke qëndruar në veturën e tij dhe duke konsumuar ushqim, pasi kish marrë ushqim nga një pikë aty në fshat, është kërcënuar me armë dhe i është bërë të Se që rrinë si bëbër, shefe. Se që rrinë bja si bëbër. Copave. Të bosh copave. Faleminderit. Tani këta i thonë pala prej Aronit, po unë nuk kam lidhje, ti mundesh me kënë ti, mundesh me kënë kush do që lidhje kam unë shoh. Gjë. Një skandal ka ndodhur në fshatin Bogovinë ku një person është kërcënuar me armë në mes të fshatit. Ndiqeni intervistën e tij, bëhet fjalë për Nebi Imerin, Nebi Agën, ku sot duke qëndruar në veturën e tij dhe duke konsumuar ushqim, pasi kish marrë ushqim nga një pikë aty në fshat, është kërcënuar me armë dhe i është bërë të Copave. Të bosh copave. Faleminderit. Hajde. Çfarë do të thosh? Çfarë do të thosh? Pala, si ndodhi ngjarja? Ti ishe në veturën tënde edhe? Unë isha në live stream, isha në TikTok, gjatë live streamit isha duke konsumuar ushqim, edhe erdh u parku një makinë me targat e Shkupit, një Mercedes, edhe e hapi dritaren e më tha, Nebi Aga tha, ket fala nga një person i TikTokit që kisha pas mos marrëveshje në TikTok disa muaj më parë, i njohur në TikTok, Të zohë. edhe tha ket fala tha, dhe ki suvozaçi, do me thënë personi pasagjer, ishte me telefonin duke më incizuar, edhe shoferi automatikisht, kur e, më, më tha ket fala dhe nxori pistoletën drejtuar nga unë. Unë ndërkohë isha live në TikTok, Potencojmë se sa ora ka ndodhur fiks në ora 4, në ora 16. Po, edhe u larguan ato me shpejtësi nga vendngjarja, u larguan edhe unë vazhdova rrugën për shtëpi, duke vazhduar të poshtë për rrugës për shtëpi, pash se disa vetura ishin të therra në fshat aty, edhe ndërkohë më ishin disa foto, disa video. Në ndërkohë, Nebi Imeri ka njoftuar miqtë e tij, njoftuar edhe pa cenzurë edhe njerëz të një, Edhe të cilët kanë policinë. edhe policinë në, në të cilën kanë mundur të japin informacion për veturën me targa të cilën e ka fotografuar si dëshmi për ta pasur. Po. Në ndërkohë kemi informacion se të njëj, e njëjta veturë ka thyer pikëpagesën në Tetovë dhe në Shkup. Tetovë, Shëlin dhe Shkup, ndërkohë që më vishin mu videot, për arsye se unë e nxora automatikisht veturën, kjo veturë thash më ka bo atentat, e njoftova edhe policinë, e ndërkohë miqtë më tregojshin domethënë se ku gjendet vetura për momentin, kjo është e gjitha, domethënë unë ndjehem shumë i kërcënuar dhe i frikësohem normal se unë isha isha në live stream për qef, ajo ma drejtoi armën, çdo njeri i frikësohet. Kërcënum, ndjeni kërcënum që ja rap. Unë besoj që s'kam dalësh asnjë më problem. para policisë më Ai ndjeni personi që kërcënum. më tha që ja që rap. kjo fala Ku nga di hatari, unë i kom zgjidh problemet me atë person dhe nuk kam problem. Këto ishin thjesht kërcënimet kota, po normal edhe unë ndjehem i frikësuar. Tash midis fshatit, po më vetë kush me ardh, po nejt për pikër qefi, kjo është skandali më i madh në botë që po ndodh. Okej, një pyetje tjetër. A i kishe parë ndonjëherë ti këto dy persona dhe nëse Jo. ishe, a i identifikon se cilët janë? Po, po, identifikoj këto ishin mosha e re, dhe me thonë, po është nalt 25 deri 28 vjeçar, di, ishin njëri incizon te tjetri, shoferi ishte me pistolet, dhe me thonë drejtuar pistoletën me, tjetri incizoi. Në makinë ndejtën, nuk ndulën për makinë, kjo është. Rasti është denoncuar në polici, presim që të identifikohen autorët, për shkak se policia e ka shumë të lehtë të identifikojë autorët. Identifikohen, Dhe thua. E gjitha në e gjithë ngjarja është në kamera, pasi të të njëjtët kanë shkuar nga Bukovina deri në Shkup. Atentat që ja rëb në biz. biz. Kemi vetura është. Shikoj e kozak, Me për të shaka. bi, Për të. ruj atentateve. Ore, shok i sekond, se kush e ka bë, e kanë bë, ndoshta e kanë bë për shaka, çunët, kështu për Ka pa shaka pa lepo. Edhe e kanë përmend këtë emrin Aroni aty po. Unë du, du me thonë që ta din me të tonë unë nuk kam hakasile me këtë çështje, as nuk merrem me këto sene, këto gjëra jashtë janë lesh jashtë ligjshme. Hajde mos e më më sirë. Pasha më sprem. E kam si çështje se fola edhe me ne bin, unë s'kam hakasile. Po zoti e di se si kanë bërë për gallatë. Po valla, kjo janë gjëra që i ndodhin çdo kujt. e, Unë fola edhe me Selin asaj s'ka hakasile, se menova mos ka bën Sela se isha në gjumë, mo vëlla, s'isha gjumë. Po jo më shite ka sela me këtë punë. Jo se pak i ka pa thonë se sa mundem kapë 10 ditës, di që kanë zonë me Selën e me në atëherë po. Mm -hmm. A me dhe bërë mua bete kote kështu po, po. Më pasore pa të më. Pasha zotin unë, o, o që unë s'di gjën që me thonë. Unë s'kam hakasile, me jo turën e dikuj nuk, nuk i baj përcent po i gjuj. Unë s'kam punë me kërkan. Edhe në bia e din shumë, Po, mi që- në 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 bi. Thjesht se kanë paralajmëruar ata me këtë që që i kanë thënë apo Po kanë kanë bërë. paralajmëruar, po pa që unë s'di gjë valla, po si më armë, më armë, pa i veç policia ka armë, që në muhabete. Po jo armë, armë s'kan pas ata, po kanë nxjerrë në Alla një unë besoj se sa, s'janë polic më armë. Kanë bërë Po të shaka. në bin njerë, po të në bin. Ma të në bin o varë. A në bjerë, po i çoj. Do marrim autorin e ngjarjes më. Autorin e ngjarjes, kush është autori i ngjarjes? Veç në bie Ne bie më. Ne bie më. Po, po. Dëshimtari kyç. A erdhe, ne bi. Po me kë ka pas sherre kjo më kushë? Në bia? Policia? E ka Nisa kanë qenë policia. Policia ka. Kushë, ai madhe erdhe. O, o ne bi, po që në më dha ne bi, arë, ti pas kanë po dëm psikologjik më dha. Unë fëmi. Kusa, po za kusho, se ishin ata të shtetit. Shkatërruan jetën, më shkatërruan. Po Karla, gjujnë i gjë më Karla. Kush më parla? Italiano. Ciao italiano, Davi. Ti piace questa 100 100.000? Hai visto? Ma kanë banë ajo marrë që unë asë për shaka, por e kanë banë shumë seriozisht ta. Po kanë bërë shaka më burrë varikarin, pa le kanë qenë të utadh me këtë nebin, e kanë pa live personazh TikToku që bëjnë shakara kështu 100%. Policia është qërë, jam se marrë shpije, vinë kontrollojnë, se se rënë me më arrestu, që, pse rënë thotë se ishte policia, thotë njëni, se të kishin lidhë, dhe këtora më po hamë binë 3 herë në ditë, 300 herë në ditë. Po le më qa thojnë ata. E, ro! Rëp të vinë dhe jo Jo, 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 jo. Në 6 mjesit e ke orarin. E këna me avion, kozak, e? Gjymë nënë motë, gjynë njërin në tresh, ma se kam në i shok, se është janë nezar. Kisha lashit. Ja çoj live-in, po mërë kena po këtë loj. Euro, faleminderit. A ma kthen njëri këtë loj të iki mejna, këta që janë kundërshtarët e Nebis. Ta po ta po të gjujnë në aty në emën tem, as unë të kam vëlla, të bëj be kur dush. Era po më kapën, alla dhe kanë le të më gjujnë. E më ndashë, ti je njeri pozitiv, s'pa punë kush më ti. Jo rap si bin kërkujt në qafë, po jo, po e bën e vetën të kapin në kushën vdek familja. Por, po. Po të qepën, po me rap shpijet kapin. Veç me keni vendosur. Veç me keni vend, po të zejnë mërë kushën në market, u ble buk, varri karin. Si ashiro, pse po, po të vund të kapin. Kushdo qoftë, kanë ram prit, burra e burra, burra. E vërtet. Prit pa e keqe më kusho, burra, burra, gangstera me emër kanë ram prit. Euro, Genova, e bet. Tap, tap! Hajde, çuna, nënt lule, nënt lule, nënt lule, mos më leni, o miqtë e mi, o shokët e mi. O babloka i birja fusi me eks. Hajde, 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 nënt lule, as i shok mos e kena. Mër. O në veta, më nga i lule, më dha, qia, motrën, Kam as i marrë lule. shumë, o. po, dhe që kam marrë dhe kam kërë punën edhe të po më rapë. Hajde, edhe pesë e mushët më rëfshi, abrakadabra. E, to çuna, mos e leni për lule. Kret bashkë, mër, kret bashkë, mër. Pesë top, mër, as i gjos janë, mër. Qia, motrën, edhe. Tre, mos e leni për tre, o çuna, tre veta, mër. Ba, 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 ba. S'kam as i shok më kushën vdeshën. Ka sot mama, e, mama gjyt avionin, e. Nënë e motër, ke hum shumë lojti për me të gjujtë në avionin. Qa i bone? O, si kam bo gjanë e bisë, shok njerëzit kanë bo shaka. Po bishë, shive sa je me loja atje, 5 me 0, kusho, a shef, Po çka ki tu fitu me 5-0. këtë kanë tjere. Loja parë që je tu marrë ti, më jep avionin, thot. Qia, rëp. Ti e ke humi avion. Mrapa Po kësaj, njerëz, edhe i herë, nuk kam lidhje me atë çështje, as unë as shokët e mi kanë bërë të çunat, ndoshta shaka ku diun se çka. Nuk kam hakasile. po, Me bo, unë të me bona, vlla. Po se bona, se bona. po da ka... A e kanë ashua, a e kanë gjujt ajo? Jo, vlla, unë fola më me Nebin vetë në WhatsApp, pare. Po merre je në WhatsApp të vi live të na shpjegojnë ngjarjen apo. Prit. O ne bi, hajde na shpjegon ngjarjen apo. I ta marrë gjë. E. Kaz. A në gjuhë, mo njerëz. Ku i ke qef lok? Dal çdo ditë 10 deri në 12 prej shtëpie. Ma hek trunin si trunë të kres njëjtin muhabet për ditë. Kam dy orë ditë lirë. A është në polici veç po vjen një minut ndoshta aq shumë pres, na shalon stacion policisë. A është në policia? Por. A do vi? Erdhi, erdhi. Prej që erdhi. Unë e bi, futu më. Hajde. Qa ka ndodhë më vllai? Ku e di be do. S'ka pe puna Roni, këtë këtë kanë desh të bëjnë atentat, kanë desh të bëjnë këtë këtë, pa lidhje. Atentat, ropta. Po unë s'kam hakasile, kallzoj o vos, unë s'kam hakasile, jo, jo, që më përmend Ato po. kanë, ato, ato veç e kanë, e di kanë ndjek situatën se unë kum pas një problem me Aronin, po unë problemi me Aronin e kum zgjidh moti. Kështu që e kanë zgjedh shokët e përbashkët që i kemi, të respektueshëm nga të dy anët. Puna është ato e kanë desh të bëjnë ndonjë se, kanë desh të më gjujnë mu, po s'm kanë gjujt. Fati im është që s'm gjujtën, kështu që unë për momentin jam polici ende. Kjo është e gjitha. Ato shkun në postimin dhe postoj unë e Tani pak të më pyesim vonë. pak si gazetar, o ti në bi. E kam pa shaka, për zotin, është pyetje serioze. Qa lloj atentati ishte vlla? Mund të na i tregosh? Po vlla, se di, ato thanë. E, kje të fala nga Aroni, thash po urdhno, e në atëherë më nxori pistoletën mu. A gjujtën në këtë? Jo, kur më nxori pistoletën, thash po edhe tash, edhe tha, e tash ça të bojmë, tha, në unë u bllokova, normal, si çdo njani që bllokohet, më thonë se... Mos kanë bërë shaka më vllai. Po jo be se ikën. I postova Tek, tash po video. mendoj se mos a kanë shakaro. I postova video, po jo be se thitën makinat, i thitën nëpër lagje. I thitën krejt Kanë makinat. thënë fakt gjysën e qytetit e kanë thënë jo s'kozak. E kanë thy qytetin a. Jo be po qytetin. për plas është janë një. Edhe Qa thu ore? kur Se kush e ka gjimu, policia? Autostrada me që i kanë, nuk e di më po. E, deri Policia, pak, deri pak më vonë shef një video të ke profili jemi ku posta. Deri pak më vonë atëherë se jam polici. O ne bi, Urdhno. tu janë aty në shefave, respekte. Po mos e denoncova se që na Jeni janë. ba bloka thy po leni çuna se kanë bërë shaka bur. Për zotin. Dhe ikin dajakët. Dhe paguj. Në fakt kush gabon paguan gjithmonë. Po normal, ato dhe paguajnë tash. Nuk është atentat, ajo është shaka bur show. Trego burr të tove dhe mos spion, mos e spion sa që na mos e njoh para si ti as kam lidhje. Mos i spiuno më bur trego burrën. Ka deri në Shkupin gjeka, po s'munda mika. Që o, o kush ose unë Po, tash, o kush, o një minutë. Se njoh pas si di, po problemi është trego pak. O ne bi, po në qove mua vllajm, është më mirë që ta kupton. Vari trapin apo se pa le kanë bërë shaka çuna të bur, se ata po donin me Gjek, të ikën si piçka ikën, ikën si piçka di gjek. Kanë ik, ikën, ikën i kom gjek. I ndoqa po Lema se ikën. po vim prapë, Gjeka mos e deri në provoko. Shkupin gjeka, po ikën. Mos e Ikën. provoko, bo se po të vim Po, prapë. ku ikën, Po, ku bra, ti jo, kapi, ne ku ti bëjmë kapi të ti qim bith? Ku ti kapi ti qim bith? Mos i provoko se po të vin prapë me rëp Ku ti shtëpi. kapi ti qim bith? Unë e çka të po thon. Ku ti kapi ti qim bith? Por mos i provoko. Po ti të çon polici, atë punë pa një po. Polici mos e ço. A e pe djalin. O kush o për të shakave? Në zhena, nuk e njata që nga s'kam haduar heq fare, po kanë akuza të rënda se... Kush e lozi në i lojme në i dënim në vlla. O dha, Me këta parfum, autostradave, ato, janë ndesh me 20-30 makina rrugës. Qa thumë vlla? Po e bura, din këto që hapin autostradën e këto. Po. Mi kanë thy. Kush o, tani e kena dy loj avion me të mbyll me live-in, si ti si unë. Okay. O çuna krejt bash parfuma rë. E, ce, ce, do vinë e bia tani është të komentu, do, do hy live. O ne bia, hajde futu dhe 10 minuta. Am polici më në olla. Sa dali, pra, sa dali, ja se del tani jam. Se viktima është ai e burra, kupton, del shpejt. Viktimat për herë dalin nga komisariati, Aron. E, ce, atentata i shiu motrën, thu ti i kanë gjujt me tankër. O çuna, krejt bash, krejt bash, krejt bash, krejt bash, krejt bash. Vetëm parfum, as kena më nej shok kërëp të shpisa. Hape më As e lojë kena më normale. nej shok. Që hape këtë lojë, është po hape normale valla. Çon Jo, kështë? jo, parfum. As e kena nej shok, o çuna. Komisariati numër 4 me Galux. Ja rrenta. Ja, ne që pa punë të veta në gia, në bia, ma me, me shku me denoncu çuna shumë që nash. Zgi që kush janë ata, që një po. Erdysh. Ue, ura. Po pa bloka, si jesë në gjytin e njanin e i gjënë e dysh. Pjerë, më. Që na. Përshëndetje gash. O kozak. Ama kushë. Biko. E, kozak, veç si ka mundësi se më kjerë në qafë korë. Ti di më njerëz në qafën, se të më rrotkari. E, për i men, kur se më kjerë në qafë, o, ja, vlen me ty, se kje të pomë. Po s'di gjë, o vlla, po çfarë di mos më pyetni mua se s'kam hakasile, o vlla, s'kam dorë unë në këtë punë. O kusho, qa të më falë se mra dera o kusho. Ja, ja vlen po them robi mo zonë me ty o vlla. Ja, Po, jam e zërë me vajde. Që një, nëndë. Të do më kusha të të zanë. Jo, për zotin e madh, kur se më ka rënë qafë, pra pasha atë zot, kur, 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 kur. Pas që kam e të ranë e herë kusho. Ka dhe në fillime, pra, që isha rrë shpije këtu 21 muaj, kur se më shake kozakë. Që ke qenë që s'ke rrë, që s'ke pas rrafë rob atëherë. Jo, po të kanë kallëzu më duket, Flori më ke thonë. Po, rob, më ka pas thënë Flori që djali prapë të aroni. Po jo mërë unë. Pas më ke bo gjo mërë kushe, pse unë... a Jo, ke të pa betu, ndonjë mos më ke kus kur. O vlla, po pos më ka Ty, thënë lule! unë nuk nuk ka thënë njeri më kush. Ore, mund të më denoncon në bia se s'ka pse më denoncu, o vlla, se s'kam punë unë me të. Nuk kam punë me ta, o vlla, se ka me më denoncu mu. Unë që në Itali, o shoku. Po jo, në shkretë, unë s'mund dalë me bledu, hanë. Si qa dhurate jam të bë tani o kushër. Van Cleef o kush. Van Cleef original o kushër, jo jo llafe Çka është ajo? Van Cleef o kushër. E çka di unë çka janë këto sene o shakona ti. Për Pyete Neymarin o kushër, se ta tregon ai. Kush është Neymari o vlla? Ai që loz me Brazilin. He, nerin e familjes du me dek o vlla. Be. Pyete Neymarin thashë që ja. Ku ti shkruaj në Instagram o kësa? Instagram pra kush, po ku i shef ai o. O çuna, a kena në shok që ma merri më i lojë, o Ral. Pa, pa blok, o pa blok Gjermanie, ma merri lojë, burr. Ma merri lojë njënirë. A se kena në shok, rëfta. Kapta! Hajde, o çuna. Po pra, tane më rrejni mu, mytë të më rrej për zotin e madh, mytë të më rrej. Po bëllni pra se na qatë trapin. Oh, oh. Po kësa ka të ishte ka me të rrej, ka me të vrati? Jo, po qa më thojnë? Po dhe në koment. Do shok. Po i fus bllokun në kushë, unë nuk i maj dhe, të unë rrinë mirë. Fute granden, po s'futet kush ma me granden në mërë. Kësa grande. Ai burri mirë. Ai byth shpun një di. Oh. Na, rrit shumë me jota, ti kam muri. Ja, s'kam çfarë po. Ne larrim me ta, mos e vret trunin. Jo, mërë hajde edhe ti në daqër. Rep mu inshallah pak kohë, jo. Pra duhet thjesht policia ta bëjë punën. Ai ho. Scoprire nuovi tesori ogni giorno con l'app AvaTrade e fare trading con sicurezza. Find factory direct sourcing on Alibaba.com. I ke luj me ta o kos, mos e vret trunin, çao. I ka pra kushër. Ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao.